Ju rrugaça, sallahana, vagabonda, shakllabana, më rriqna t'nyt, mikrobë të këqij, që të mjerës moj Shqipni thellë i keni hi n'mushkni, e pa dhimt gjakun tu ja pi. Po der kur bre batakçi, bre coftina të kalbt mbi dhe, der kur ju tu u tall nëpër ne? A doni të na qelbni fis e atdhe? Ah bre ju e di shka ju kjoft, se tash ma jemi tu ju njoft, se kush jeni e se shka jeni, se ka shkoni e se ka vini e sa pare u ban ju gjaku. Se për ju, po duhet laku, për me u vjerr kund ndoj shpatë. Der dje pak mish mbi shtat me i gjysëm setret pa start lëshum kravet kalavar e me i kom çnjit me nën gryk pantallonat me gjyslyk. Ndërsa ata burrat e dheut, qi për jetë e nder t'atdheut kanë ra n'luftë si shqipe t'lehta, kanë shkri gja e shpia t'veta janë tu dek rrugave t'unit, tu ju dhimt gurit e drunit. Pse? Po këta matrahula, këta shqiptarë, shqiptarë këta n'sula. Lavjerë buzësh, harru si viçat. Kshyrin m'ju si ti shtogicat. Ani kush pra me i pri kombit? Kush me i pri kombit? Ju do pyka, bijtë e llomit, që shqiptar vedit i thoni. Jo pse ju Shqipninë e doni. Jo pse ju naj sen kuptoni shka është liria e paresia, qeveria e qytetnia. Po se ende gjer m'sot, një tiran s'e gjeni dot nën kamb cilit ju me u shtrue. E unë ma tash jom rexhë me ju e jau njoh shpirtin gjer m'palcë. Lehi nyt, me u bartë m'shkalcë e me ju qitë jashta Shqipnisë.